Jeni mësuar shikues të rregull të nxumë që pothuajse çdo të premte të kemi diçka nga teatri, nga kinemaja, po këtë herë duam të ju tregojmë prapa skenat e serialit shumë të shikuar e që po na bëjnë krenar çunat me rolet e tyre. Bëhet fjalë për Shtëpia e Madhe. Në setin e xhirimeve nga ky serial, unë dua t'ju tregoj shumë detaje interesante. Një serial që ka bërë për vete këdo, me një histori teje të ndjeshme, që ka përjetuar në mos secili shqiptar të shumt prej tyre. Çdo ditë më shumë që të rrim borxhe njerëve që ka më kanë të shkatruar më shumë. Po kritikën a marr. Çe puna dhe do. Bëhet fjalë për emigrimin në vendet e tjera me qëllimin e vetëm për një jetesë më të mirë. Ka marrë dhënë po ashtin e çto. Po qite se ju duhet. Kanë mjaftuar 12 epizoda që kasti aktorëve të këtij seriali të jenë artistë të pëlqyer nga audienca. Shtëpia e Madhe, me skenar dhe regji nga Arianit Hoti, do të vazhdojë me sezonin e dytë e tani e tutje përveç transmetimit në kanalin zyrtar në YouTube, a do ta shohim edhe në Klan Kosova. Nxumi ishte pjesë e setit e ju sjell pamje ekskluzive nga xhirimi një epizode të këtij seriali të pëlqyer nga masa. Vlen të përmendet që mysafir në 3-4 epizode është Alban Rexhaj, sa do t'jetë dhe ai aktor në komplet sezonin, mbetet të kuptohet në vazhdimsi. Shikuesit e mi më të mirë të nxumë e din që asnjëherë nuk ju lëshoj pastorje ekskluzive, këtë herë kemi ardhur në setin e xhirimeve, ashtu si u thash më herët që do të vim në prapaskena të një prej serialeve që na ka bërë shumë bashkë edhe që po e ndjejmë shumë një histori që ndoshta na ka ndodhur të gjithëve në familjet tona. Se për çka bëhet fjalë, unë mikrofonin tash veç e ka Arianiti, i cili do na tregoj shumë sa i përket xhirimeve të fundit të serialit Shtëpia e Madhe. Përshëndetje, është kënaqësi që më fakton jam sot me juve këtu. Përshëndetje. Na jena të xhiruar tash momentalisht episodin e 4, disa skena të episodit 3 dhe disa skena të episodit 4 të serialit Shtëpia e Madhe. 2 episodet e parë kemi xhiruar më herët. Tash jemi në episodin e 4 ku me 28-in premte transmetohet episodi i parë. Qysh ju do rikthimi, ndoshta shikuesit ju kanë kërkuar shumë e kompatën në rrjetet sociale. Qysh është ndoshta për ty si ndjesi kjo që një me ke bashku krejt njerëzit në shtëpia të premteve? Po, qëre, na tek e fundit këtë punë për çfarë e bëjmë? E bëjmë për publik, e bëjmë për mi pëlqy dikujna dhe kur na arrina me kap këtë mision, me realizu këtë mision, atëherë normal që për neve është arrit çajo kryesorja që e kemi si ambicie. Rikthimi u konë shumë i mirë për shkak të ekipës, po nuk kena pauzuar edhe shumë, nuk ka 2 muaj ditë, ashtu 2 muaj ditë të mira. Edhe mendoj që kemi vazhduar aty ku kemi lënë. Tema, ka qenë një ndër temat që ndoshta është diskutu, po nuk kanë pas guximin thonjza për me realizu. Pse pikërisht Arianiti goditet tani me këtë projekt? Qysh e kanë prit njerëzit që e kanë përjetu? Unë mendoj që prit jashtëzakonisht mirë të marrë parasysh komentet që kemi lexuar në rrjetet sociale. Kjo temë na prek thuajse tonë, di kanë në mënyrë direkte, di kanë në mënyrë indirekte. Edhe u konë një temë që e ka ditë këtë Kosova, po një joll pak e keqe histori tonë, që nuk është shumë atë, është likon që 10 vjetë. Edhe sigurisht edhe nuk kom pas familjarë, edhe nuk kom pas shokë që kanë tentu të njëjtën gjë me bo. Edhe para shumë edhe ajo ka qenë një farë lloj inspirimi për me bo serial. Është rol që po më sfidon kogja shumë, që po e pëlqej tepër. Du kogja shumë, po edhe po munon kogja shumë. Sa, për shembull, nëse flasim në aspektin e psikologjikës? Ka barë të madhe, ka
Ka bëjë deri të shkatrimi i familjes, ka ndodhur raste tragjike, ka pa dekën me sy, edhe janë dilema të mëdha që mas ne munojnë gjatë realizimit të rolit edhe kur nuk po di ku jam. A ka ndonjë dozë personale të rolit tënd që në mënyrë indirekte ka përjetu dikush jote ose te personalisht? Jo, s'kisha me thonë familje që kam dikon që ka. Raste që ka buen migrim, po, ka flasë, kemi gati i përty se cilë kemi dikon prej familjes, po në këtë lloj tragjedie që ndodhin, nuk kam dikon tjetër. Biseda me aktorët e Shtëpia e Madhe ka vazhduar me Edlirin, i cili për Zoom i thot përshtypjet e tij për rolin që ka. Kush është Sheraxhiu i ekipës tash? Hajde ta hapim zemrën tek. Me gjikësirë që shtë. Leoniti. Sa për shembull? Fakt, më falë që po tham Leoniti, po bijem koqa si bashkë. Po se di, kemi një farë kimie që është me Leoniti në shumë problem këtë në dramë, fatmirësisht po më rrinë ka pak munala në të seriale tjera. është ashtë edhe me dalë jashtë, kejtë me pauzu një orë, diçka se... është problem, nuk e di pse. Po për neve shumë mirë na kënaqem. Qysh je ambientu me rolin, po më intereson me dita. Ke pas ndoshta ndonjë gjë sfiduese që ke thonë s'muj me bo, po që të e pas Arjanitin kolegë dhe shef, ke thonë hajtë se po bëj për të për shembull. A ka diçka që ti s'ke mujt me realizu? Jo, po më nëjmë. Unë ashtë kështu jam edhe djali vogël në shpe. I falen. Jo më kështu njëtë për ditë shme. Kështu që veç emnin ja këmë ndru, po vej gore. Jo, që ata që tha dhe labi për shembull, se cila familje që na në Kosovë e kanë të përjetu me që të emigrimin e dikujnat familjarëve. Unë fatkeqësisht shumicën e familjes e kam jashtë, kështu që kështu ka fillu si personazh gëzimi është paraqit në serial. E tash për moment është një djalë i shtëpisë, kështu që mirë, një djalë i urtë i qetë, të presim çfarë bëhet më vonë. Që marrë koptereve të pak. Thjesht nuk po qef me largu kërkosh për shtëpisë. E një ndër rolet që ka marrë komente të shumta është ai i Jetonit, që luhet me mjeshtri nga Leonid Maloku. Se më në bre vetën. Po kujna mi alon o djalja. Unë nësë të qela rasisht, se unë nuk e di që ka ndodhë me personazhin tem sezonën e dytë. Arjanit e ka ndodhë. Po metet me pa për një mend në episodin e parë, sezonën e dytë, qysh vazhdon këtë seriali edhe për një mend ka pas shumë pikpyetje pe publikut, çka ndodh, kisha dashur me alon edhe pak çat pikpyetje me pas se cili shikues, kështu që juftoj me pa. Tash dësa se paraprakisht Arjanitin e kam lidh vetë, çka bën me folë, çka s'bën. Kështu që s'po gëzoj më shumë. Po nëse flasim tash për komedi. Nuk kam qiru këtë, sot erdha veç pak me një mu, kolegëve, edhe se kom ditë që ka intervistë, se shau. E ka në mëvej. S'ka lidhe, s'prekëm. Nëse flasim për komedisë në dramë, a mujtë me u përshta, duke di që je pak si natyrë komike? Pa i qëre, se cili aktor më nej që e gjem, ose duhet me gjetë vetën edhe në dramë edhe në komedi. Edhe po më nej normal, kjo shkon bashkëpunim gjithmonë me regjisor, me skenarist, edhe nuk lojnë vetë, se cili të ndihmojnë qysh rreth personazhit, dhe karakterit, edhe normal edhe vetë. Edhe nëjë s'është problemi madh me gjithë vetën. Që kanë për ty sezona e parë, po mendoj komentet e njerëzve, ajon... Sezona e parë, mirë konë dhe në fund tani ka shpërthy, personazhi të episodin e fundit e vrojnë, me thonë me një farë fjale, kështu, edhe që aty ka normal, ka pas komente, pyetje shumë a kthehesh ajo, kështu që nuk e di ja unë a kthejnë ajo. Ja lojnë dorë të skenaristit. E kuptojmë. Kaloja të lutëm tek Albani, i cili për ata që kanë pas sezonën e parë, e kanë pas që nuk je kon pjesë e serialit. Apo na zbulon pse je këto? Pse je ardh? Përshëndetje. Unë jam këtu i ftuar prej Arjanitit, po. Bukën e bjen. Unë kam një rol besoj epizodik. Nuk e di, asoj punë nuk i di. Po të përshtanë se ka dhe me Arjaniti i dhe këto krej. Epizodik edhe po, ta mora jetë. Po mënej, unë jam veç një gurë në atë mozaikun e malë të një seriali që veç se publiku është mësumi po këto ftyra dhe këto
këto role dhe menoj që mëj nashta me kontribu sa do pak që me ky serial me pasat mbarvajtën edhe në sezonin e dytë që ka pas në të parën që u kon një serial që realisht i ka thy pak ato tabut që në Kosovë mundesh me bo diçka veç me komedi. Niti u dal ndoshta ndër të parë që e ka ndru këtë lojë, këto rregullat lojës, edhe që mendoj që e ka bërë shumë mirë. Ti po thu që jemi mysafera, me të besu. Se dhe për Leonitin në një intervjistën e kalu me zdia kthena nuk besoj, po qa? Realisht unë jam me shumë gjas, që ashtu që shumë këna folë me Nitin, që jam rol epizodik, po që për një men këto punë ka njerë nuk i dijet, mundet më ju vyjë edhe në të ardhmen, po që ashtu është menu si fillim. Tani që shes nuk i di. Kur e ke pas sezonin e parë tash, hape zamrën pak, mos u bë djali mirë. A ke thonë ti shakon edhe në pjesë e këtij seriali? Po, Niti e din. Traja më thonë se na sa do që luajm po në zhandër komedi edhe ajo ka pjesën e vet. Mirë po që drama është tjetër sen. Edhe normal që këna lakë më ka pjesë e një seriali tillë, secili aktor e ka pak ëndër. Kështu që mirë që më riva me kom pjesë sa do pak. Sa do pak. Tek shyrëm se çka do jetë. Që ka po të na lutet sezonën e parë. A bën edhe vllau? Tash është vllau jon prej Maqedonisë, e që po mbohet shefi që u takum prap, njihemi prej shumë vitesh. A më tregon sa po janë të lotshme këto udhëtimet Kosovë-Maqedoni edhe pse Po tash me thon dikujt më është bërë rutina, nuk e ndjej qatë shumë lodhe, sidomos kur e di që ka marrë me xhiru, me një ekip të mirë, me një serial që po thoni mirë, kështu që se ndjej lodhen hiç. A u mësun shikuesit se na mësu me të fakrit kohën teatr ose në role tjera, po ky pak më ndryshe. Sa ka qenë sfiduese për ty ose që të kalon edhe pa gjumë natën, të mendu prej Marakut sa kom ja dal ose a kom u pranu prej njerëzve? Shefe çdo rol që e marrim në përsipër është sfiduese. Si në teatr, si në film, si kudo qoftë. Edhe kjo në vetvete është sfiduese për aktorët, për personazhin. Do me thonë janë do rregullat të aktrimit që mos me tepru, mos me dal banal, gjithmonë tu pas kujdes, tu e ndërtu vazhdimisht me kujdes edhe në fund besoj që kemi arrit një diçka normal. E mira në art nuk ka fund, edhe çdo herë e lypim më të mirën si serial, si personazh. Një ndër komentet më të mira që njerëz ta kanë bua, po ndan me neve që ka bërë kështu motivim. Një ndër komentet më të mira që ka qenë nuk je, do me thonë, je poshtat shumë të Kosovës, me që jam i Maqedonisë, do me thonë e ke thy dialektin e tash je poshtat shumë në serial si personazh në bazë të dialektit. Kjo është një gjë e mirë, kur arrin një aktor me thy gjuhën në dialektin është një gjë pozitive për të. Faleminderit që mbaj mikrofonin. Ma thuj ti të njëjtën përgjigje, do me thonë një komand që ç'tash po të met në kry. Që me thonë drejtën, thonë drejtën pak që shka shku sezona e parë, edhe përfundimin që ka po sezona e parë, njerëzve ju kom dhimt për një me se ndodhë që ashtu epizodi fundit, edhe ju kom dhimt se e kanë po që kom luftu, që kom hek për me mledhë dhe pare, për me siguru vllaut, edhe shumë komente ka të mira, po ka komente që thujnë që unë e gjej vetën të ti, inshallah qohesh, inshallah pjesë e serialet, janë komente të mira që për një me të bojnë më një mirë edhe ke qatë mundin e qatë lodhin që ke pas ti në ashta këtë sezonën, që ato ta hekin, apëdin është një fashlirimi që e kur e shesh dhe komente, që komente ka të mira që të këqia s'ka pas. Për komentet e mira, pa dyshim që folën edhe treshja krahu tim të djathtë. Unë që jam kënaqur që komplet komentet që kam për serialin kanë komente veç të mira, veç pozitive. Edhe sa në më mirë është që seriali u kap në qysh në episodën e 2, 3 veç filloi më kap. Kështu që për mua mjaftojnë që ato komente. Po nashta ka më pas në skenë që në sezon 2 tani janë ishën shkruajnë edhe për mua si për jetonin e për Ismail, më falj. Is fort. Kalon tash edhe te labja njëjta pyetja.
E di që për ty ndoshta ka shumë a shumë sepse je shfaq më shumë dhe i ke emocionu njerëz më shumë. Kom pas komente. Po për shembull një që Unë ti të ka si tip kam nevojë për kritik, jam edhe vetë autokritik, po sinqerisht ka pas komente shumë interesante. Sidomos për skena e këthimit, epizodi 10, ku kthejt Flamuri, aty me thonë drejt një 30 sekondita çfarë dita është se ka pas komente, na kanë vërshu kështu komplet. Edhe mendoj që është një prej skena më të mira unë. Jo pse kom luajtur unë, po që është si realizimin të nësi. E për fund, Arianiti zbulon edhe një detaj interesant për serialin Shtëpia e Madhe. Më me thonë në sen që ky sezon ka më konë pak më ndryshe se sezoni i parë në kuptimin e mirë, inshallah. Sezoni i parë ka qenë pak ma një drama ma emocionale, pak ma e ka dalë, shumë e kësha me thonë. Synimi jonë është që këtë sezon me pas edhe atë pjesë, po njëkohësisht pak me pas edhe pak një dinamik pak ma të shpejt, një dinamik pak ma të mirë. Mos me qitë veç fukarallak, po me qitë pak edhe sene të bukra. A ka më martu na i kush me na i konë? Betet të shihet. Kështu që edhe prezgjedhjen e lokacioneve, edhe në gjithë shka jena tu i bo me kujdes. Unë shfrytëzoj rastin me i falendru krejt që po na lëshojnë objektet e tyne për realizim, shamull dhe kjo. Në vazhdim ju lëm me disa nga prapaskenat e xhirimit të epizodës 4 të sezonës së dytë. Shikim të këndshëm.